Președinte, în cadrul de conferință a ambasadorilor, kemi knatësinë që të bëjmë promovimin e librit të kolegut tim, gazetarit, publicistit, shkrimtarit Blendi Ferziu, librin Pushteti, Magjia, Makthe dhe Fundi i Tij. Realisht, mund të flasim për librin me orë tëra, apo mund të flasim me një fjali, edhe ta citojmë Nietzschen për Zarathustra, ose se ky libër është për gjithkë dhe për askë. Me këtë libër mund ta gjej veten secili, edhe mund të thot dikush duke lexuar se unë jam këtu. Dhe kjo i takon të gjithëve atyre që kanë një lidhje me pushtetin në një mënyrë apo tjetër. Ferziu, për faktin se jeton një kohë gjatë me gazetarinë, me njerëz të pushtetit, i ka parë ata, i kanë dëgjuar edhe mbrenda zyreve dhe jashtë, por edhe në studio. Kanë dëgjuar rrëfimin e tyre, të vërtetën e tyre, dhe kanë dëgjuar edhe gënjeshtrën. Mbrenda këtij libri, që këtë herë është treguar përmes letërsisë jo publicistikës, Ferziu tregon rrëfimin për pushtetin. Dhe po e lexuat me kujdes, aty mund t'a gjeni mund t'i gjeni të gjithë. Mirë se ardhje ministrit të jashtëm Enver Hoxha. Enver, lutem me njëherë në panel se vendi i juaj është këtu. Dhe po themi këtu, në këtë liber mund t'a gjeni se cilin nga politikanët që i keni njohur dhe asë njerin nga ata që i keni njohur. Unë e di që shia e shkrimit e Ferziut e ka parë në liber se cilin politikan nga Kosova, Shqipëria, Macedonia, nga ata diktatorë që i shojmë ne në përbot, ose i ledzojmë me shkronjat e kolegëve tanë. Natyrisht që edhe unë jam njëri prej tyre që e kam prekur shumë herë njeriu në pushtetit, edhe nga afër, edhe nga largë. E kam shijuar edhe hidhërimet edhe gëzimet me ta, por i kam parë edhe poshtërsitë edhe të mirat e tyre. Dhe natyrisht mbi këtë rrëfim të pushtetit, unë e përgëzoj Ferziun për librin, për titullin dhe për letërsinë e tij, por unë shpresoj që kjo letërsi një ditë do të kthehet në publicistik, për arsye se njerëzve ju duan rrëfimet nga brana të vërteta, pa imagjinatën e Ferziut, edhe pse këtu mund ta gjeni Mehmet Shehun, mund ta gjeni Edi Ramën, Sali Berishën, Hashim Thaçin, mund ta gjeni ndonjërin prej juve ambasadorëve dhe mund ta gjeni secilin i cili realisht ka pushtetin mbrenda po themi zyrës ti, mbrenda zyreve tjera, edhe mbrenda pushtetit e vetmis në njëherë. E ka, gjithashtu mund të gjeni paga shumë pushtetin një njeri mbi njerëzit, pa mshirësin në ti, ose mshirësin kur a e gjenë kohën për të qeni mshirëshë. Ka që në kisha, por sot do të flasin për librin pushteti Henri Çili, e pastaj në fund do të fletë edhe vetë autori, por për mirë se ardhje, me qenë që është një kuqirë edhe i kësaj konference, ministrit jashtë me Enver Hoxhaj, që ndoshta që në fillim, apo do në bas Henri Çilit, apo në bas edhe mirë, Henri. Faleminderit, është jashtë zakonisht kënaqësi që gjendemi këtu, bashkë me Blendin, autorin tashmë më të shitur shqiptar. Unë paraprakisht, para se të shkoja tek libri i Blendit dhe marrëdhënia specifike me këtë titull, është titulli i parë letrar i Blendit në një seri librash prej 5 vitesh që ne botojmë së bashku, duhet komplimentoja këtë event edhe të merja pak nga meritat e ministrit Hoxhaj, pak, dhe thonjza, cilin bota akademike ja ka dhënë politikës dhe të vërej një kualitet në raport me
i det strukturimet apo po themi konfigurimin e shërbimit diplomatik përfshi këtu dhe për këtë konferencë ose dhe brenda kësaj konference përfshi këtu dhe për këtë format promovimi libri. Urime zoti ministër dhe besoj që ajo që njihet si diplomacia e butë është ndoshta mjeti më i fortë që ne mund të kishim dhe CV-ja juaj ose profili juaj është një nga mjetet më të rëndësishme që ka Ministria Jashtme ose Diplomacia e Shtetit të Ri të Kosovës. Kthehemi një herë tek Blendi. Blendi në fakt marrëdhënien me letërsinë ka pasur të hershme, ai ka nisur si letrar ose ka mtuar letërsinë që në fillim të viteve 90 kur ishte student bashkë me Ben Blushin, madje kanë ishin dhe shok, kanë botuar dhe një libër 107 Blendi, besoj një libër së bashku. Përmet një rrugëtimi shumë gjatë në gazetari, Hemingway thoshte që në fakt në të vërtet cilë është dallimi midis letërsisë dhe gazetarisë. Kurse Sartre e kodifikon këtë marrëdhënie si e quan gazetarinë si letërsi e shkruar me nxitim. Përkësh ky libër, ky roman ose po themi kjo ese e gjatë për pushtetin, është një kalim esencial edhe pse është i shkurtër si diferencë. Pse? Biografitë, intervistat, publicistika e Blendi Fevziut në vite, si dhe librat e tij jashtëzakonisht shkruar bukur dhe të shitur, biografitë për Enver Hoxhën, pra me Zogun, historia e 100 vjetë shtetë shqiptar, kujtimet për vitin 90 ose për lëvizjen e 10-torit ose shënimin e lëvizjen e 10-torit, profilet, portretet, reportazhet dhe 10-ra e qindra nuanca që ai ka në gazetarinë e shkruar dhe gjitha llojet e gazetarisë në Shqipëri e lejojnë atë të ketë bërë totalisht punën bruto për shkrimtar, para përgatitjen bruto për shkrimtar. Bernard Shaw thotë jetoni pastaj shkruani dhe Fevziu ka jetuar me bollëk pikërisht mund në lëngun ose në lëndën thelpsore të letërsisë dhe të jetës. Unë po citoj dy paragrafe në kopertinë e fundit të librit, ku pak a shumë them këtë gjë që Blendi është gazetari më i njohur shqiptar dhe si till është mjaft i pushtetshëm. Por ai ka një veçanti ose ka një avantazh. Ai e ka parë, ka prekur, e ka testuar, e ka njohur pushtetin nëpërmjet ushtrimit gazetarisë politike. Por pa qeni detyruar të bëj kompromiset që pushteti i ka si ligjësi, ose politika që i ka si ligjësi, kujtojmë botën antike, i kam thënë po pushtetit, shprehjen e famshme që princi i tha Antigonës që mos më provoko, sepse do të jemi detyruar të vras, sepse i kam thënë po pushtetit. Ky avantazh, pra ta njohësh dhe ta prekësh kaq afër dhe të mos jesh i detyruar, të jesh i lirshëm, mos jesh detyruar, të mos kesh bërë kompromise, që natyrshëm i takojnë pushtetit, i ka dhënë atij një lloj avantazhi, të cilin e ka reflektuar në libër. Në këtë kuptim, të marrësh metaforën e pushtetit në gjithë nuancat e tij, të marrësh dramën, makthin, lavdin, mbushjen, zbrastin e pushtetshme, është për mendimin tim një lloj nektari, është një lloj privilegji që shumë pak gazetarë të këtij rangu mund ta kenë. Batoni foli për vezirët e perandorisë turke, për liderat shqiptar, do shkoja edhe pak më tutje metafora e liderëve të Amerikës Latine shpeshherë gjenden në këtë lloj libri. Sidoqoftë, esenca ose mesazhi i këtij libri mendoj është që është rasti të gjithë reflektojmë dhe ta bëjmë më human pushtetin, sidomos shoqërinë e komunikimit. Kështu ka qenë gjithmonë, por sidomos sot ai është bërë më i shkurtër, më i kontrolluar, më fatkeq, më pak i fuqishëm dhe pak njerëzillëk, pak më shumë njerëzillëk dhe kulturë në të, do ta bënte atë më dobishëm edhe për shoqërinë, po mbi gjitha për ata që ushtrojnë pushtetin. Libri ka pas, edhe këtu e përfundoj, një sukses virulent përsëri identik si me librat e tjerë, çka do të thotë që sot gjithçka është letërsi,
është një mënyrë treguare, jo më kot edhe klasifikimet e kodeve kritikës letrare kanë ndryshuar, edhe biografitë janë letërsi, dhe autobiografitë, dhe shënimet e udhëtimit, dhe format e gazetarisë, dhe këtë na ka vërtetuar dhe Nobel i këtyre dy viteve të fundit. Një gazetar dhe, një gazetare bieloruse dhe Bob Dylan, në vërtet janë Nobelistët e këti viti. Fjalia e fundit, gjithçka është letërsi, jeta në radhë të parë, pushteti aq më tepër. Faleminderit Baton. Mirë, po e tregoj një histori personale me Enver Hoxhën. Nuk e kam për mbiemrin e ndryshuar dhe parasysh se ky ka treguar se ky ai i pushtetshëm atëherë është i panevojshëm, por po flas për një restoran i cili quhej Escargo. Dhe Enveri para se të vendoste të shkonte në PDK, e kemi pas një dialogim. I sa po këthyre nga Vjena me ambicje për ndryshuar edhe për të bërë një Kosovë ndryshim. Fjalia ime ka qenë Enver, mos hynë në politik. Arsyja është se për faktin se flisëm për libra dhe ishin të rallë me ata njerë që flisëm për libra, i thash do e humbim një intelektuali dhe do e fitojmë një politikan. Dhe nuk më kanë dëgjuar. Ai ka vazhduar të shkruaj edhe pse është në politikë, edhe pse është i zënë, dhe në librin e tij të fundit së paku, na ka treguar se është, i kanë met bukur shumë ato grimcat intelektuale të cilat ka menduar se do i shkoqiten nga truri i tij me të hyrë në politikë ose do ikin nga ai. Nuk e dija, kisha pas shef që Enveri të vazhdoj me politiken, po ai prap nuk da të ndëgjoj se do mbetet aty, se njerë kur hynë spaku për shkak po flasë për librin e fevzivt, nuk iken ma. Sot do të nga tregoj pjesën e ti të leximit librit, raportin me pushtetin, dhe do i kthejem të Enveri vitit natë 9-2000, kur atëherë bisedonim bashkë. Enver Hoxhaj. Faleminderit shumë, Baton. Faleminderit shumë për këtë mundësi që të reflektojmë për librin e Blendit. Dua t'i uroj mirësadhe Blendit dhe Hendrit. S'më vërmendet që duhet flasme me mbi emra për kundër pozitës, se ka të bëjë me natyrën e librit që duhet t'je me emra personal. Për mua si ministri jashtëm është një ndërë e veçantë që ne sot me prezentimin e këti librit e fillojmë një traditë të re në Ministri të Punëve të Jashtme, ku do ta kemë vazhdimisht një forum ku do diskutojmë për librat, dhe besoj që kjo tradit nis me një intelektual të madh si Blendi, është mënyra më e mirë që ta kemë një iniciativë të kësaj tradite. Besoj që në të ardhmen do të kemë edhe debate të tjera për libra të tjerë, natyrisht me fokus të madh nga Shqipëria, po jemi të gjitha të interesuar që të kemë edhe autor të huaj që shkruajnë mbi shqiptarët, mbi Ballkanin, mbi politikën ndërkombëtare. Kështu që çfarë po bëjmë sot është më shumë një promovim iniciative të re që Ministria e Jashtme mbi gjithë Akademia Diplomatike do ta bën çdo herë. Për mua është një ndjerë veçantë që janë mes Blendit dhe Henrit, të cilët kanë reflektuar dhe reflektojnë vazhdimisht mbi politikën. Nuk dua të flas shumë gjatë për te formatit të këtij takimi dhe natyrisht edhe unë me shumë vëmendje do ta ndëgjoj atë se çfarë do thotë Blendi. Unë si autor i librit, ajo se çka kam vrejt Blendi kur kam pas dy të prezentimet librit tim të fundit, është që më ka duk situata kështu ma jo komode, ma pakëndshme, kur diku shkru një libër, si kur se unë kam shkru libër në fundit 400 faqe, më ndej folë edhe 50 minuta për librin tanë. Do thotë, 400 faqe libër, tani duhen edhe 50 minuta që ta shpjegon, një orë ta shpjegon librin tanë. Do thotë, ka që ndoshta prej situatë matë si kleshme si një njerin politikë që të mbaj fjalim bi librin tim. Unë ju kërkoj fali pëse u vënova, po duha të filloj këtu me pushtetin politikë, pushtetin politik të ministrit jashtëm. Pushtetin politik i ministrit jashtëm fillon në Prizren, ku unë isha. Qa po duha të thëmë është që politika jashtëme për mua është një lojë në dy nivele, e ka një kontekst vendor, për atë dhe vënova ju kërkoj falje, po jep llogari elektoratit, partis, ndaj cilës ke obligim,
dhe mandej e ka një kontekst jashtëm, ku ndodh politika jashme, ku ushtrohet politika jashme, ku i përmbush politika jashme ato ambicjet e tia, edhe pse kjo ngjarje është shumë e veçantë për ne si Ministria Jashme, më është dashtë për shkak të kësaj natyres politikës të jashme të kontekstit vendor, të vonohem disa minuta dhe mos jem në fillim të këti promovimit të librit, që ka gjithëve ju kërkoj falje dhe veçanërisht Blendit. Kur biseduam para 4-5 ditësh me Batonin që të bëjmë promovimin e librit, fillova dhe kam lexuar, më merr mend që secili për jush do të arrini për një vikend të lexoni, nuk është shumë voluminoz dhe ju kisha ftuar secilin për jush që ta lexoni. Nuk ka shumë libra në Prishtinë, se më më shdasht që ta gjej librin. E pashë ishte shit dhe më shdasht bëj përpjekje serioze që ta gjej një kopit librit, po të tham 2-3 reflektime se si e kam kuptuar. Është natyrisht diçka mes letërsis, po mbi gjitha ata cilët interesohen për letërsis dhe eseistikës, po ata cilët interesohen për mendim politik, për ta kuptuar në esencë karakterin, natyren, qëndësinë e politikës, është diçka që unë kisha krahasu me George Orwellin, s'po dua me qëllim të përmeni titullin e librit, së ndoshta mund të këtë shkoptohet libri, dhe sidomos ka shumë kamera këtu, mandej nuk dua që të jap një pikpamje të tillë, apo me një autor të preferuar Gjermanofolës që unë kam lezu për një kod gjatë, Elias Kanetin, që ka qenë nobelist, duke libri ti është përkthyer në gjuhën Shqipe, pushtetit dhe masat, Masën Macht, që është në gjuhën Gjermane, që është njëri prej libra më të mirë, dhe në pikpamjen time, si një lezusi cili baza pëthuese të regull ta mujore përfundojnë një liber, qoftë në gjuhën angleze, qoftë në gjuhën gjermane, është një liber i cili nëse përkthehet, që do të rekomendoja fuqishëm, do të mund të lezohet në gjdo gjuhë, në gjdo kulturë, në gjdo kohë, në gjdo geografi, që janë të rallë të autorë të vendorë që mund të bëndë. Do të ka një karakter shumë universal. Dhe ndërsa mënyra që shëlezon dikush që vjen prej politikës, për mua është sikur se ta lexon Princin e Machiavellit, i cili libër zakonisht i trajton dy dilema kryesore. Si ta mban pushtetin, nuk merret shumë me fenomenet se si ta ushtron pushtetin, po shumë me fenomenet se si ta, jo se si ta fiton, po si ta mban pushtetin dhe si ta ushtron pushtetin dhe kompromiset, mënyrat, teknikat, por edhe elementet mes njërzores dhe diçka tjetër cilat herpasere hetohen kur realizon këtë liber. Dhe natyrisht si një njeri që vjen prej shkencave historike, sociale, politike në politik, për mu personalisht ka 4 format e pushtetit. Është pushteti politik, është pushteti ekonomik, është pushteti ushtarak, dhe është pushteti moral, intelektual, mediat. Është një autor, Michael Mann, i cili është njëri prej njerëzve që citohet vazhdimisht në këto 30 vitet e fundit. Dhe kur e shoh këtë tregim, i cili është i shkruar ose i rishkruar pas një kohë shumë gjatë, e kam përshtypjen që këtu i kene gjitha format e pushtetit cilat janë. Nuk e shef vetëm një njeri i cili është në politikë, po shef një njeri i cili ka dhe një pushtet ekonomik, një njeri i cili ka dhe një pushtet intelektual, të ndikimit, gjdo kush. Mandej e keni edhe një autor, mandej e keni edhe një personaj që është ministri i punëve të jashme, juve që keni diplomat, ju shaftu që të lezoni, keni edhe ambasador dhe konzuj, disa për ju shenit të praneshëm këtu, të cilit janë pjese rëfimit. Blendi dhe herë, falemderit shumë që ke gjetë ko, që t'jesh Prishtinë që ta promovon këtë liber. Për ne është një ngjarje veçantë si Ministri i Punëve të Jashtme, po dhe për Republikën e Kosovës, ndërsa ju kisha ftu gjithë juve që ta lexoni këtë liber prej kryetarit për sheves
Shqiprimit që po e shoh këtu, që më merr mend që i duhet që ta ketë në tavolinë, dhe çdo qytetari tjetër i cili mund të na ndjek përmes medjave. Baton, faleminderit shumë për këtë mundësi. Faleminderit e mërë. Kërkoj falje të gjithë ambasadorve dhe të gjithë që punojnë në trupat diplomatike që po i thome në verë, pra sy se po bëjmë një promovim libri dhe në verë nuk ma shë për të madhe pëse dhe me thanë një thamë me emër të përveçëm. Por, para se të shkojmë të Blendi, po e tregoj një histori personale për treguar votusit e Prizrenit. Kryetari ose presidenti tashëm i Kosovës, në vitin 2008 ose 2009, besoj, ishte në shkallët e palatit në Paris, duke hyrë, ose ishte në vetur, ishte transmitimi direkt nga Parizi, duke hyrë, për të takuar me Sarkozy. Në atë momente, mra telefon. Nuk e besoja që telefonata po vjen nga Parizi, para ishte 2 minuta para se presidenti tashëm Hashim Thaçi të hynte në takim me Sarkozy. I thash, po çka është kjo telefonat, unë po të shoh direkt, ja ku e ke njeriu i cili po të pretësh të shkallët. Pyetja e tij ishte, çfarë po ndodh Malishev, diçka, një kërsim ka ndodhur atje. Thash, po qa ti e në qendrën e botës, po t'intereson Malisheva. E tha, pa e di qa është Malisheva, nuk mund të hysh në këtë zyre në këtu. Mi të reguhen verit për vonesin se pa e dit se qëfar thojnë votusin Prizren, nuk do ishte këtu ku është minister jashtëm. Dhe kjo është tradit në partinë demokratike me gjasë. Atëherë, me këtë logikën e pushtetit të mënyrën se si funksionon, po e jap fjallën Blendit, që ta shpjegon pushtetin e ti për pushtetarët, po flasë për pushtetin e but të njeriut që ka shkruar pushtetin duke përjetuar, natyrisht me fiction. Blendi. Mirë mbrëma, faleminderit shumë Ministrisë jashme, Ministrit për organizimin, do flasë pak më shkurt se batoni, edhe për arsye se kur shkruan librin, si që tha dhe Ministri, shpjegimi duket i tepërt. Do doja t'ju thoja që kur unisa mendova që ishte një organizim ose një promovim shumë më modest, në këtë sallë normalisht duhet isha unë dëgjues dhe duhet dëgjoja ju që të flistit. Ndoshta më dha fjala të flas si autor, por padyshim ndiem në një farë mënyre deficitar në raport me njohuritë dhe dijet që ju keni edhe për pushtetin, po edhe për librat në përgjithësi. Do doja të flas fare shkurt, në fillim diçka për librin. Historia është shumë e çuditshme. Ka qenë një tregim që unë e kam nisur kur isha student. Kur unë isha student, një nga temat ose historitë më në modë në Shqipëri në asaj kohë, edhe pse nën zë, edhe pse e ndaluar, pra e pa lejuar që të flitej, ishte vetvrasja ose eliminimi me Mehmetçeut. Çuditërisht si gjithë historitë që kanë përbrënda ngërthejnë brenda tyre misterin, mosnjohjen, mosdijen, dyshimin. Ishte një nga historitë që qarkullonte vazhdimisht, por pikpyetja kryesore ose pika ku grumbulloi gjithë diskutimi ishte se si një njeri i cili në jetën e tij kishte parë eliminimin e shumë prej shokëve ose mënyrën e rënjes shumë prej pushtetarëve që ishin të kishin qenë në të njëjtin rang ose ndoshta edhe më të lartë dhe më të ulët se ai, ishte i paaft që të kuptonte rënjen dhe eliminimin e tij. Pra pikërisht kjo enigmë që mbas vitit 1990 filloi të flitej i hapur, filloi të kishte analiza më të plota. Ishte në atë moment fillimi i shkrimit dhe për të gjetur një, për ta zhvendosur një terren tjetër sepse historinë e Shqipërisë sa sekond nuk mund ta shkruaj, megjithëse edhe shkrimi nuk ishte për botim për hir të vërtetës, mua më tërohej një histori tjetër që ishte një histori shumë interesante, nuk ka lidhje fare me mënyrën si është spostuar libri, është historia e njërit prej vezirëve të fundit Perandorisë Osmane, Ferit Pash Vlorës, i cili ka qenë 3 herë nga viti 1903 deri në vitin 1919, në mos gaboj, vezir për periudha të ndryshme të Perandorisë Osmane. Dhe deri diku ka dhe miksimet historisë Turhan Pash Përmetit, i cili u bën një nga kryeministrat, ish ministri jashtëm i Perandorisë Osmane, dhe në pas pak kom ministri jashtëm, më shumë ka qenë ambasador në Sankt Petersburg, dhe në pas u bë disa herë kryeministri Shqipërisë. Do shte i vetëmi kryeministri Shqipërisë i nuk fliste Shqipë, sepse e kishte një problem me Shqipën dhe komunikon të osmanisht me qeverinë e ti.
Kjo histori u miksua për ndërtuar, po që e një tregim të shkurtër, 3-4 faqe që unë e kisha harruar në vitin 2010 e gjeta, dhe në vitin 2010 kisha filluar të reflektoja pak më shumë në mënyrën se si lëviz pushteti. Kështu që nga një histori thriller, filloj të kthehej në një esej. Nëse më pyet sot, unë në këtë verë e përpunova akoma më shumë librin. Nëse më pyet sot, a është letërsi, do thosha jo. Nëse më pyet dikush, a është esej, do thosha sërish jo. Është një gjë ndërmjetme midis letërsisë dhe esejs, pra ka teza eseistike, po është vendosur në një histori, history fiction. Historia është para e shkurtër dhe them me tre fjalë, pra është krejtësisht fiction, po them edhe një herë që nuk ka përkim, ka detaje të realitetit, por nuk është realitet. Bëhet fjalë për një djalë që vjen nga kanina, që në këtë rast rezulton që përkon me historinë e Ferit Pash Vlorës, i cili u largua nga qyteti i tij, nga fshati i tij lindjes shumë herët, jetoi në Stamboll. Në momentin që mbrin Stamboll, djali është jetim, nuk ka as nën as babain, por është rritur nga gjyshi i tij, i cili ishte një po quaj bej lokal që kishte një ndikim fshatin e tij, por që kurrë në jetën e tij nuk kishte dashur të largohej nga fshati. Kishte konsumuar si thua jetën e tij me atë kënaqësinë e tij duke qëndruar gjithmonë në fshat. Djali largohet, shkon në Stamboll dhe befas bjen në jetën e brullshme të kryeqytetit, si çdo provincial që në momentin e parë të ballafaqimit me metropolin sugjestionohet dhe tenton ose ja vë vetes qëllim që të bëhet pjesë e tij. Hyn në ingrenazhet normale, të gjitha mekanizmat se si njeriu çan në jetë, arrin të ketë një karrierë dhe në momentin e fundit, siç ndodh me regjime totalitare, i vjen dhe atij fundi. Dhe këtu nis po quaj romani ose eseja. Në fakt, kur po e shkruajm pas, isha i sugjestionuar nga disa momente të fundit. Unë mendoj se pushteti ka tre pika në të cilat shfaqet. Është momenti i parë ku ti fillon dhe e percepton atë. Pra në atë moshë kur nga adoleshent, kur pushteti nuk thot asgjë, nga fëmijë, kur pushteti nuk perceptohet drejt për drejt, diku rreth studimeve njeriu fillon njihet me pushtetin. Kjo është faza e parë, faza e magjepsis që njeriu ka nga pushteti. I duket interesant, i duket jashtëzakonisht tërheqës, i duket sigurisht rruga e vetme që njeriu mund çaj për pa, mund ndjek për të pasur sukses në jetë. Është ajo periudha e një flirtimi të jashtëzakonshëm me pushtetin. Pjesa e dytë, nëse ti ke shansin që ti hysh pushtetit brenda, është deformimi që në vitë njeriu përjeton për ta mbajtur këtë pushtet. Dhe këtu bëhet fjalë për dy lloje pushtetesh. Është pushteti që vjen, më flas për pushtetin politik, është multidimensional, po më flas vetëm për pushtetin politik. Është pushteti në sisteme totalitare dhe është pushteti në demokraci. Pavarësisht se koncepti është universal, ka një diferencë të madhe. Në demokraci pushteti është i kufizuar dhe i limituar përmes rregullave dhe ligjeve të caktuara, të cilat asnjëherë nuk lënë që ai të jetë i keq përdorushëm. Në sistemet totalitare është krejtësisht ndryshe dhe në momentin e parë që po reflektoja ishte historia me Meçeut, që është një histori e jashtëzakonshme. Kushdo që mund ta lexojë mund ta kuptojë që ajo që ka ndodhur në më pak se 90 ditë në historinë e kryeministrit të Shqipërisë të asaj kohe është mund të shërbejë në një manual për të kuptuar se si regjimet totalitare çmontojnë një figurë të rëndësishme politike, se si ti mund të jesh kryeminist i një vendi pa pasur asnjë fije pushteti mbi varësit e tu. Pra, je një kryeministër i demontuar, i çmontuar krejtësisht, që pret vetëm fundin tënd. Më pas, fillova të kuptoja atë që është faza e fundit e pushtetit, do më thënë mbyllja e pushtetit. Dhe në fund të jetës, kur njeriu ulet dhe bën bilancin e jetës tij, dhe besoj ky është momenti më thelbësor në jetën e gjithë secilit, shumë prej këtyre diktatorëve, ose dikush që sheshet nga jashtë, në pasata s'kan kuptuar asnjëherë gjë, shtron një pikë pyetje, po për çfarë blente gjithë ky pushtet? Çfarë ishte produkti i gjithë pushtetit? Kam parë, kushdo që ka lexuar biografinë e Stalinit e di që në vitet e fundit të jetës tij ishte një njerëz krejtësisht i vetmuar, që thriste njerëzit e tij të afërt byros politike dhe i mbante gjithë natën pa gjumë se nuk flinte dot. Se në momentin që vdiq në një divan i veshur me xhaketën e tij ushtarake, me kilota, nuk kishte arritur as të zhvishej dhe me dy tasa supë të ftohtë të vendosura te koka e krevatit. Dhe shërbysja e tij, kujtimet e saj janë botuar në Bashkimin Sovjetik edhe më pas janë hedhur në perëndim, thotë që kishte net të tëra që nuk zhvishej për të fjetur, flinte ashtu siç ishte dhe hante një gjell të ftohtë. Pak kom par isha duke shkruar librin e Enveroxha, u detyrova të futem në arkiv në ato që quheshin zbardhjet e bisedave të Enveroxhës. Enveroxha kishte një sistem të çuditshëm të zbardhjes së bisedave që bënte dhe në dhomën e tij të bukës kishte një sistem regjistrimi i cili regjistronte kur ai vendoste të regjistrojë. Dhe është shumë e çuditshme, ka bërë përshtypje një regjistrimi datës 29 nëntor 1984, është 40 vjetori i ardhjes në pushtet Hoxhës, mirë ose keq, në momentin e ardhjes në pushtet 1924, Enver Hoxha erdhi si një personazh
i pranuar nga publiku. Pra erdi si një kryeministër që vinte nga fitimi i luftës dytë botërore ose nga fitore, ishte njëri që u prit me entuziazëm nga pjesa më e madhe e publikut, pavarësisht krimeve që po kryeshin ndërkohë në Tiranën ku po hynin komunistët, por ishte një figurë me një konsensus publik. Në 1984 ende në rrugët, un ka marr pjesë madje në atë manifestimin atëshëm si fëmijë i vogël që bëi me rastin e 40 dhjetorit, në bulevardet e Tiranës kishte shumë prej atyre që kishin qenë 40 vjet më parë kishin mirëpritur Enver Hoxhën kur kishte hyrë, ndërkohë që ai ishte krejt në situatë ndryshme. Natën e 29 nëntorit ai kështruar një darkë për një doktor francez që ishte miku i tij njëkohësisht, quhej Paul Miliezi, ku merrte pjesë dhe Ramiz Alia dhe nëse she pjesën e zbardhur të bisedës tyre, sepse regjistrimi zbardhë i pasaj shihej nga vetë bashkëshortja e tij dhe futej në arkivin e Enver Hoxhës, është shumë interesante. Pjesa më e madhe e bisedës tij është rreth vetmisë. Do të thënë, në shumë momente të caktuara ai e pyet Paul Miliezin, thotë, "Nuk ndihesh vetëm ti? Si e bën thotë? Ke njerëz me të cilët të flasësh, të bësh sepse ja thotë, ne kemi mbetur ku këtu, un kam mbetur me shokun Ramiz thotë, që është 20 vjet më i vogël, pra nuk i kujtojmë dot." Dhe një momentin e parë që reflektova tash ky njerëz i cili rreth 3-4 muaj pas do vdiste, do ndronte jetë 2 net para vdekjes tij, ishte në një karrocë me rrota, shëtiste i vetëm. Në fakt nuk është se nuk e kishte shokët e tij, o i kishte burgosur, o i kishte vrarë pjesën më të madhe të tyre. Domethënë ishte një pushtet cilin ai e ushtroi në mënyrën më makabre dhe ndaj njerëzve të tapur. E njëjta me Stalinin, i cili kur vdiq nuk kishte pranë as djalin që e kishte përzën, një djal tjetër që e kishin marrë rob dhe më pas fundit i nuk dihet. Por kur e mendon sot sërish një njerëz i cili nuk ka pranë as gocën, as bashkëshorten, as motrën, që nuk ka shkuar në varrimin e vllajit dhe nuk ka të vllajt më flas, jo vllajt tjetër që është sot pushtet. Pra kur vjen puna dhe bën shtron një pikpyetje të madhe njeriu, për çfarë i duhet ky pushtet? Për çfarë ka shfrytzuar gjithë këtë pushtet? Këtë magji e cila të mban sa shumë gjëra janë dashur në vite ti lër rrugës edhe ti mbas. Çfarë ka mbetur nga pushteti i tij? Natyrisht libri është i mbushur me detaje që dikujt i kujtojnë Shqipërinë komuniste, dikujt i kujtojnë një vend tjetër, dikujt i kujtojnë problemet ose emocionet e rinisë. Shumë ditërisht Shqipëria është një sport i jashtëzakonshëm që gjithë secili tenton të gjej mbas personazhit personin real. Dhe shumë prej personave që vinin thoshin shikohu këtë detaj ne ke për filanin, këtë detaj ne ke për atë tjetrin. Në fakt nuk janë detajet një personi, janë formula universale të cilat funksionojnë sisteme dhe në shoqëri të caktuara. Ky ishte pak a shumë ai tundim. Nëse unë do shkruaja një esej më të plot për pushtetin, sepse kjo thash është një lloj fiksioni. Dhe është një lloj fikshëni që të çon prap tek ajo raporti që njeriu ka me fundin e jetës tij. I rikthehem prap historisë së Ferit Pashvlorës, se pata një keq kuptim. Në panelin e librit ishte shumë i zënë duke firmosur se kishte shumë njerëz dhe vazhdimisht vinte dikush përpara që nuk ndaj. Një herë, dy herë dhe më tregonte një letër dhe më shkelte syrin, por nuk më thosh asnjë fjalë. Dhe një moment i thash, "Ke diçka, të lutem doje jo tha, po të lë këtë letrën." Ke dhe numër e telefonit do më gjesh vetë. Po thosh kredi çka në i halë. Dhe nuk pata kota hapi e hapa në darkë në shpi. Dhe më kështë shkruaj dur shiko, Ferit Pashvlora është stërgjyshi i gruas time, e ke gabim historin. Edhe kështë lëtë dhe numër e telefonit dhe më pas kësaj më kontaktoj një vajz tjetër instrumentist dhe bilesi më tha, stërgjyshi im ka qenë oficeri Sultan Hamitit, tha dhe detaje dhe mënyrë se si, dhe në gjithë se cili tenton të tjep dhe një formë, po mua pasaj më ri sugestionoj prak historia e Ferit Pashvlorës, histori shumë interesante, por ka një detaj që është i vërtet aty, dhe një detaj që çuditërisht e gjeta dhe një nga politikanët më të rëndësishëm që ka Shqipëria sot, që isha për darkë para disa ditësh, dhe im tha, kur e lexova këtë në libër, tha, e gjeta që pak ka shumë më ka thënë djalim. Historia është e tillë, Ferit Pashvlora nuk pranoi të kthehej në Shqipëri. Dhe është pak paradoksale sepse ai ishte kushëriri i vogël i Ismail Qemalit. Kushëriri i madh u bë kryeministri i vendit vogël, ndërsa kushëriri i vogël ishte kryeministri i vendit madh. Ferit Pasha nuk e njohu atë që quhej pavarësia e Shqipërisë, u tall në një farë mënyrë, po ti vësh rreth disa shënime që kanë lënë bashkohomas ti, nuk kishte ndonjë impresion për Shqipërinë, por çuditërisht në vitet e fundit të jetës ti, e la trashëgim që e la testament që ta varrosnin në kanin. Dhe çuditërisht ky njerëz që s'kishte besuar kurrë te vendi i tij, që nuk e kishte ndonjë pasion madh për Shqipërinë, që thuajse harroi shqipen, në fakt kishte probleme në të folën e shqipes, vendosi që të varrosej në kanin. Natyrisht ndoshta nuk bëri mirë se në 1967 komunistët i hapën varrin dhe ja hodhën neshtrat në lum, meqense kishte bërë një tyrbe, kishte lënë edhe një pasuri për të kujdesur dikush për tyrben.
Kështu që sot ka mbetur pa varr, ndoshta në Stamboll do kishte një varr gjithsesi. Por ky person bashkoi shkoi edhe në Shqipëri dhe shpesh herë them gjithë kjo jetë e tij, gjithë ky pushtet i konsumuar, në fund fundit e riktheu sërish në ato pak metra katror në Kalan ku ai kishte kaluar vitet e fëmirisë tij. Dhe që t'i kthejmë asaj që ju thash për politikanin, në momentet që djali ti, djali i mesëm i Ferit Pashës, tentoi të kthehej në Vlorë, ka një diskutim me të që e dëshmon Hasan Prishtina, në fakt në disa nga libra ti, thot që ky kishte disa kontradikta dhe kështë djalit, ku do shkosh ti, ku do e lësh ti gjithë të pushtet, gjithë të respekt që njerëzit, gjithë të dashuri që njerëzit kanë për mua, kush do e trashgoj këtë, se fëmijët e tjerë nuk ishin taft. Por kush do të ma trashgoj mua gjithë të, po e quaj, perandori fuqie që kam ngritur? Dhe ai i thot, pak a shumë, natyrisht në libër është e zbukuruar, i thot, asnjëherë nuk kam për trashguar dashurin për ty, sepse ty askush nuk të do. Ty të respektojnë vetëm nga frika, se je i pushtetshëm. Po, mërin dhe urrejtjen e njerëzve për ty do të trashgoj unë. Se ata njerëz cilve ju ke bërë keq, që i ke internuar, i ke vrarë, s'do të ta falin kur dhe s'do të ma falin kur. Ndërkohë, ata që i ke ndihmuar kanë dashur vetëm për hir të pushtetit që ke pasur, dhe do ta harrojnë shumë shpejt, nuk do trashëgojnë asgjë. Dhe në farë mënyre duket sikur kjo është dilemë shumë politikanëve. Dhe prandaj them që ky raporti me pushtetin shpeshherë është i pa limit, është një pusë i thellë në të cilin humb dhe askush nuk mund t'i jap një përgjigje përfundimtare. E di që është një tundim i jashtëzakonshëm, e di që është një nga ato gjërat që njeriu sa herë thot nuk më duhet prap hyn brenda ti. Por unë besoj që libri, duhet të jem pak më modestu, është një libër që lexohet thjesht, nuk ka pasur pretendime shumë të mëdha. Henry, edhe për hir të pushtetit, e nisi me një elogj për ministrin fillim, dhe tha që kjo është sprova e parë letrare, nuk është sprova e parë letrare, megjithëse unë nuk kam pasur pretendime të mëdha letrare. Unë kam filluar të shkruaj letërsi që një libër me Ben Blushin, që kur kam qenë student, më pas 2-3 libra tjerë, kam pasur një roman në 2010-ën, por besoj që ky e ka Hiri Vulkanit, ky e ka një raport, është dhe një reflektimi. E di që gjithsesi që do ta lexoj do ketë një reflektim brenda vetes, dhe vetëm nëse ka një reflektim unë mendoj që libri ka vlerë. Nëse nuk e ka reflektimin, atëherë është një libër që mund të shërbejë për të kaluar këndshëm në një orë, po ka. Shpresoj që nuk ju kam lodhur, edhe ju falenderoj shumë për vëmendjen.